puštane. A? Puštane će je pitan. Aj, će pa. Evo, ja stane kao... Dof. A? Šten dof. Dof. Nije onaj pet džov što je vaje se sigura. Po... Nije onaj pet džov što je van. Evo ti je tra... Ma van, kod rejt me mor nije. Pa. Kod rejt. Do të unullë, ja. Së më unullë, bërë të shumë. Do të dëtë më unullë, na, të shumë. Po, maksimum. Dëtë, blek një unullë. Me kafën, me dhenë, me këti leo, të li fërës video për unë. Po. Ja. Ska e një arë për i qëllëm, sa me të shumë. Kate? Hajtë dy ditë, do keshë i dërë se unë, se nuk deshë e vetë. Po. Se, isha për i të më këthuj. Po. Ku të punë e për finale, se për në minim. Po. Më thonë, hajtë se s'pe bëj, se s'pon vynë, hajtë se... Po. Nësh. E hupe dhe publiko, zë... Me konë punë për një vënjeme, mos me bërë sanë, asë publiko zë danë. E, po, është i në orë për një qëllim, me fitu, me zonë, një anë i në vëmë. Lejtë i femë, natë. Së shme në nëci. Nuk është. Që së kërë vërë dhe, a mira? Femë, në kësë e sot, shë e vonë, Elizabeta, dje. Që të kësh Para se me përgjigje, sa është ta bëj bardhe i pyjtje shpejt, sa është pa këthaj e shapet me Elizabeta nësi ti sa ta nështë o fjallë. Tha jo, a dha e a jo. A ta marrë me një, ja? Po. Që jo? Këthaj e në pravë. Po, mështë s'kam dërë. Hajde apet kja, po kjo. E më që s'përët. S'kam dërë. E më që s'përët, kjo. Po të nërë, shkëm për ma zërës. Unë e këtës një shushni. Nuk kam shushni këtë. Unë e pëse i thamë gjejle se borë dhe të ati e ti e... Pa është muaj me që mirë, ma shushni këtë. Së dhane? Na, nuk është veni këtë, jo. Pa, edhe unë e po bëjë vore se unë një jam e ku kanë zvona këtë. Një bënë orë. Shumë të jenë, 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 shumë të jenë,